Në kodrat e qytetit të Korçës, me dhjetra fëmijë të shoqëruar nga prindërit dhe gjyshërit e tyre, kanë mbjellë pemë, një nismë kjo disavjeçare, që kërkon të kthehet në traditë. Një nga banoret tregon se ajo vetë kur ishte fëmijë, mbillte pemë në këtë zonë e sot kërkon që mbesa e saj të trashëgojë këtë veprim qytetar. Dhe çdo shkollë kishte kuotën e saj që duhet të plotësonte. Brenda javës, brenda muajit duhet të bënim ato pemë që i kishim. Dhe vinim çdo javë edhe i mbillnim. Kështu vazhdoi që në filloren, të vjeçaren, të mesme, edhe kur shkuam në punë, e njëjta gjë. Unë kam ardhur këtu që të mbill pemë lule dhe sepse dua që njerëzit të kenë një ambient të pastër dhe unë kur të rritem të vi këtu ta ujis me ujë dhe të jetë ambienti i pastër. Ardit Konomi, një nga organizatorët e nismës, shprehet se aksioni synon të rikthejë kurorën e gjelbër të qytetit. Po, dhe jo vetëm fëmijë, dhe jo vetëm gjyshër, dhe vetëm prindër, po edhe shumë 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 qytetarë. Nësa kemi filluar 11 kishim lajmëruar si orë, jo që 11 fiks sa njerëz ka. Gjatë ditës do ketë edhe shumë më shumë. Është një traditë e bukur, është një lloj edukimi që na duhet. Gjatë këtij viti, nisma ka si qëllim mbjelljen e rreth 1500 pemëve, çka pritet të përmirësojë ndjeshëm kurorat në kodrat e Moravës.